Pisar, që në fillim të këti bashkëbisedimi, the se këtë akim sigurisht që ka pritshmëri për rezultate pozitive. Do të pyesja, a do të ketë njohje të 5 vendeve nga ana e Kosovës? Kjo është pika që më shumë t'i kisha dasht, që sikur të ketë njohje nga 5 vende, pra njohje evropiane, për mua do të ishte një marrëveshje shumë e kënaqshme. Këtu duhet koncentruar. Tani për tani, unë nuk konsideraj që është shumë e rënsishme njohja nga Serbia, për shkak që edhe njohja nga Serbia nuk na siguron ulsen e OKB, për shkak që ulsen e OKB tash ka për shkak problemeve gjeopolitike kalon përmes Rusisë, jo përmes Serbisë më. Dhe neve që na siguron një lloj sovereniteti, na siguron një integrim më të lehtë ndoshta në strukturat euroatlantike, për shkak që edhe aty ku duhet marrë për bazë procedurat, për Kosovën nuk vlen procedurat, por vlen kriteret politike dhe kriteret kushtzuese dhe kriteret e kompromisit. Ne kemi pa pra edhe çështjen e liberalizimit të vizave, sa është ndërlidhur me dialogun. Dhe si të tillë, çdo proces tjetër integrues po ndërlidhet shumë me këtë proces, dhe njohja e sovranitetit dhe njohja nga Serbia sigurisht me një tarmë tjetër do të vija, ja se nuk bën ndryshe, po do të vije pas 5 viteve ose 10 viteve, kjo do të varet momentin kur është Serbia gati për antarësim në BE, dhe sigurisht nuk do të mund të antarësohet në BE pa njohur pavarësinë e Kosovës. Proceset diplomatike dhe politike një dekadë nuk jam shumë, për shkak që ndryshon realitet, dhe më konsideroj shumë që një njohje po na erdhi prej Serbisë më 10 vite, unë konsideroj që është sukses, dhe është, do të thotë, nëse kemi trajtime të tjera të barabarta si shtet. Po ndërkohë do të acënojnë Kosovën këto 10 vite, mos njohje nga ana e Serbisë? Po nëse krahasojmë prej vitit 2011 që jemi duke negociuar në Bruxelles, dhe nuk kemi rezultat pothuajse zero, dhe një target për 10 vite nuk është target i largët, për shkak që do të thotë gjithmonë nëse njohet sovraniteti siç është, se edhe pse se kemi pa planin franko-gjerman, është interpretuar dhe kanë depërtuar disa pika ku thuhet që respektimi i sovranitetit të njëra tjetrës, dhe këto janë elemente pozitive. Pra, ty të jepet liria për të vepruar, për të forcuar në aspekt shtetë ndërtimit, noshta dhe antarësimin në NATO, dhe antarësimin në mekanizma tjerë të rëndësishëm, të cilat na mundësojmë shumë a shumë se sot. Sot duhet analizuar qka kemi. Nuk kemi njohje, kemi blokada të antarësimil të rëndësishme në procesë ndërkombëtare, dhe qka i duhet Kosovë, pra një Kosovë e tilë, edhe të mos e pranoj një plan të tilë, pra duke pritur njohjen prej Serbisë. Prandaj, si lloj kompromisi, si lloj një marrëveshje parafinale, konsideroj që është maksimumi mundshëm tani për tani, dhe jep një lloj fuqizimi të shtetësisë së Kosovës dhe të përdoret për të ardhmen me qëllim, nëse vjen një qeveri tjetër dhe e pron njohjen për 3-4 vite, është hala më shumë sukses. Po ne konsideroj që fat real është dikun 5-10 vite pas saj marrëveshje të vjen edhe njohja reciproke. Qartë, Visar, të falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim në Euronews Albania. Kërbetuar një për kushtet, por kishëm një frymë shumë të fuqishme në Kosovë, edhe kemi të lashë edhe me drita, përshë që falenderit. Të uroj fundjavë të mbarë.